Përshëndetje për të gjithë juve që po e ndiqni emisionin tonë Veç Kesh në këto momente dhe mirë se po takohemi edhe këtë të shtunë të bukur, Ramazani. A po ju mundon hiq ajo, a? A ma shumë po untoni, apo ju kap etja ma shumë? Që unë për veti po des për uj, shpirti më lëshoj për uj. Thojnë që ky muj i bën njerëzit ma të mirë, ma të durushëm, i largon prej veseve të këqija, a që unë kërkas jam. Keshtu e re, tu re në fakt me një fëmijë të klasës dytë. Ai dul prej shkollës, e kish pas një shishe me ujë të ftoft. E qeli, e piti pak, gjysën tjetër e derdh kështu rrugës. Thash, po ti a ki nana, ki baba, qysh derdhet ujin në rrugë, bre, s'po t'vjen marre, bre. Tha, po më ka hi një mizë mrena e pe derdhi. Qa ka lidhje, thash, i ka hi miza mrena, e derdh mizën e pin ujin të knaq. Tha, po hajt, tha se, oj tete, tha, po më duket të paska kap Ramazani. E të ma trulloj trunin e të merdhi natë pak qatë moment, po s'disha qa me bo, t'ja nisi aj me kesh me shokët e vet aty. I thash vetës, qetësohu Gjek, qetësohu Gjek, ky muj është i shenjtë, duhesh me u bo njeri ma i mirë, jo me dalë në mal, jo me dalë në mal, Gjek. E të ngajta shpejt e shpejt shkova në banesë, boll marre m'erdh, shkova i lava sytë, edhe pak e shpërlava gojën, S'është që se kisha pi kështu gjysën e liqenit të batllavës qatë moment, po e shpërlava gojën pak. Shyqyr Zotit që nuk jemi në verë. Nuk e di qysh ja kisha bo. Verës nuk muj. Po, krejt qa muj me bo, është që në këtë kohë, thash, t'ja kujtoj vetës që Ramazani është gati m'u kry. Tani, veç ko me dalë me pi. Çka të muj bre? E ditën, e natën, e me langje, me ujna, me krejt bre ko mi pi. Edhe kështu vendosa me i ftu për sonte disa djem që i bojnë pijet ma të mirat, ma interesantet, ma të bukrat e ma të shijshmet. E që besa, këta djem kanë arrit me u bo të famshëm edhe ndërkombëtarisht me talentin e tyne për koktela. Me shumë kënaqësi i ftojmë në Veç Kesh, sonte Idealta Farshiku, Ermal Hoxha dhe Orest Turku. Mirë mbrama, mirë se keni ardhë në Veç Kesh. Shëndetje. Mirë se ju gjetëm. E, a dilni ditën ndonjëherë ju në qytet? A ju shohin njerëzit? Se zakonisht natën e keni punën. Jo, ju keni punë edhe ditën jo shumë. Zakonisht takimet, organizimet, i bëjmë marrëveshjet ditën për me met natën. Po. E, qysh jeni tu kalu edhe a jeni tu u bo gati që tash për verë kështu, a, a jeni tu u nxe kështu, tu i bo nxemjet? A për darsma, për këtë pjesën tjetër? Se për po. darsma, darsmat kanë fillu pak ma herët. Gjithë darsma, hënë e dënë. Po, janë ma, ma të përpikt. Shumë. në rezervime. Tash dasmat po i bojnë edhe varësisht prej shtatzanive. Kur po ju qëllon shtatzania, po bëhet dasma. Po, po na ndodh edhe qajo, sot për mas nesër. E, a ja keni nisë m'u nxe për një masë, vera ju e dini që s'i shihni as familjen, as s'e njeni shokët as. Qysh e the edhe ti dasmat po shkojnë tash simbas shtatzanisë. Kena po. Ermali ka pak me dal para QKMF-s mi prit. Po dalim. Venxon me gravidata. Po e kena pas një pauzë tash prej mujit janar ka fillu pak ma qetë se na si popull një muj para Ramazanit, dy muj mas Ramazanit fillojmë me rrallu alkoholin. Po. Edhe na kanë jep neve një farë pauzë që me pas kohë me pregadit edhe ka pjesa e Dasmave edhe ka pjesa e eventeve. Po. Për çudi kena mrri mu pregadit kogja mirë edhe kogja një verë e nxehtë ka me konë. Po e vërtetë. E tash tash në Ramazan qysh po ja bojnë njerëzit? A po keni punë se nuk pinë njerëzit? Jo, na qëtash e kena qelë një shank me hurme. Kume. Edhe, normal, e respektojmë edhe na këtë pjesë edhe normal që i presim mirë, po në të njëjtën kohë shfrytëzojmë pjesën e Ramazanit ku ofrojmë trajnime. Aha. Edhe përgatitën edhe lokalet tjera me barmenat që i kanë për sezonën e Po. pranverë, anej me vazhdu. Në rrjete sociale jena konë tonë kohën Urdhno? të angazhum, në rrjete sociale, që të fillimin e muajit Ramazanit jena konë tonë kohën të angazhum në ideali të postu receta që t'jepin energji edhe të japin një farë boosti për nesërmit, që mujtë mos me ndi atë Edhe jena mund, Lodhjen. thamin, atë lodhjen. edhe jena mundu në të njëjtën kohë që mos mi bo disa postime pak a shumë. Po. Shumë të alkoholit, mirë po jemi shku me një koncept nashta pak ma ndryshe prej tjerave, ose s'po di, ose a kena bo mirë, po jena mundu me qitë një kafe dhe një foto të vogël me hurme. E, po. Se të gjithë të unis pe asaj që dhe qysh ja fillojmë, do me thonë, day one, day two, day three, që i qesin hurmet, Po, po. edhe kena mundu m'ju bashkangjitë që asaj, ose m'ju përshtatë. E vërtet. Ermal, qysh po ja del ti? Mirë, mirë. Se ti- Ramazani për mu pak ma i qetë. A ma i qetë? Po, pak ma i qetë. Pushim e kam Po, marrë. edhe Ramazanin qëtash. Edhe, edhe i ke marrë pushim, edhe pe marrë Ramazanin edhe ti? Po, njerë, e ku unë e kom marrë një pushim, tani me vazhdu mas Ramazanit për pregaditje, për me konë ma të gatshëm për verës, se vera po vjen shpejt, Po. edhe me konë shumë të gatshëm. E qysh po ja del ti gjatë këtyne ditëve, a po të vjen me Jo, mu untua, mu e Që të e përmena edhe te, shyqyr se është verë, se s'di që që shumë ba, po po shkua ma mirë, Po. iftari po është 5, a vjen pak. Jo, jo, më pesë. Veç ti, a je kështu që çohesh herët, a që çohesh ma vonë? Unë çona pak vonë. Nervozo, a një tham pesë, në gjashtë është normal. E ka lëna gjysën. jo, mirë është nërë, mirë është. E, a e këqyrim një video për të gjithë, veç mi pa që a bojnë këta djemë të njoftohemi një herë dhe flasim knaqemi. All this love that comes and goes feels like playing hide and seek with guns. In these streets we used to own, you've just shown around. You always say when I come around you, you just feel so alive. I don't know if we will get mad or if it's just a one-way drive. Do me thonë, ju nuk bëni veç pije të mira edhe të shishme, po ju bëni edhe spektakël. Që kjo është, do me thonë, ma e veçanta e juj. A, Ermal, më fal, e, ideal. Po, ndoshta edhe që ajo pak na mon si pjesë, për arsye që shumica e ekipës që jemi, jemi që e dojmë edhe jemi shumë Që pozitiva kjo më te fal, pjesa. mrapa që kjo videoja jote, ë, u bu virale gjithandej, apo ndërkombëtarisht. A ideal? E, Jo, kjo është pej shoca pej madhësisë ma e madhja, apo, Aha. është diku me 270 gota, A 270 gota. ndërsa viralja është me 125 ose 123 nëse nuk gaboj. Apo, ato se pa me halana. E, jo, që ajo Kena nuk me e. pa ma vonë. Okej. E, që ajo është që ka shku virale dhe ka shku shumë virale, diku 105 milion veç views-a, një 5 Okej. milion like, u konë që na ka jap një shtyne për medale dhe jashtë Kosovës ma shumë, që mos më konë se veç këtu. Mirë për neve na konvenojnë edhe pjesa jashtë. Sigurisht. Edhe na u qel një derë me qatë video. U, fantazi. E ku, se po më duket, keni e, ftesa prej jashtë, po për momentin keni me udhëtu dikon, e, E sa jemi këty në fakt, a e vëcajni këty? e, jemi konë në Madeira në Portugali. Okej. Mirë po na jemi konë për pjesën ku për herë të parë është antarësu Kosova si antare e shoqatës botërore të bartenderëve të botës, ku Okej. mrena dy vjete ka me pas mundësi që e, të rritë ose të reja tona mujnë me marrë pjesë në kampionatet evropiane, botërore. Wow. Mirë po e kemi që të dy vjeqarin që na marrin si monitorim. Okej. Mirë po, unë e kom shfrytëzu që të mundësinë, njëfësit që i kom pas, pjesën e videos, Aha. që me pru Kosovën ndej qëtu, edhe më ka dash tani Bravo. me bo një tërheqje, mjë lonë tjerë. Bravo. Faleminderit. Bravo, ideal. Ë, Ermal, cila është pija jote e preferume? Unë ma shumë e du gjinin, s'po di ma, ma e lehtë, tash ose po. përzi me naj, e bëj koktel me gjin, aj se, ose... Me... Me Qa po do t'i dali? Po tha e du gjinin. Kejt e dojnë gjinin, edhe. Kejt. Po, kejt i pina na, qa, qa puna këtë punë, i provojna se do të qa të bëjsh me provu diqysh një taste me apo, e provon gin me vodkë, rum, qa do që të bëjsh do të me provu, po me ditë qa, qa po Do më thonë ju i provoni vetë mas pari po. këtë pijet që i bëni? Po, normal që me ditë. kuzhinieri. Po, si kuzhinieri, është kuzhinë. Ato gjellat. Për me dasht mu bo një barmen qysh duhet, po. unë e maj n'men e kum pas një profesor u konë holandez, diku ditën 2019, ke ardhë këtu aj, po ne kemi mision, mirë po e ushtrojke edhe qëtë pjesë, që na me marrë një trajnim, edhe thojke që njën në botë për shembull që janë të mbrojtë në diku një 100 lloje, international, që janë Margarita, Cosmopolitan, po, Sex on the po. Beach, këto Old Fashion, Negroni, mirë po, ti duhesh mi provu krejt shijet edhe mi ditë se cilën shije edhe të sirupave edhe likerave, ku ta di unë edhe mas në kreativiteti jot është ai që ti mundohesh me lidh. Mirë po në të njëjtën kohë duhet me ditë edhe cili komponent me cilin lidhet, se është një farë lloj kimie mrena në to, po. kështu që nuk bën edhe mja huq shumë se a di duhet e para mësohen që to si baza, si baza që mësohen vodka, gjini, tekila, rumi, edhe likerat. A është kjo diçka që mësohet, më fali dal, a diçka që mësohet, a duhesh me pas atë talentin mrena për me... O, pak e thjesht, nuk është wow shumë e koklavitme për shembull, unë po të thom, i mëson veç llojet, se tashti përpara u kon pak ma vështirë, se e duhet me najtë sezonal, me punu ose me frutat sezonës, ose me najherë dhe me naj perim sezonës, mirë po me tu avancu me kohën që janë sirupat, janë sanat, po. i kin gjatë këtë vitit, këtë sezonat që ti mundesh mi përdorë në bar. Edhe që ato ti t'japin mundësi edhe variacione të ndryshme që ti mu, mu rritë po. edhe mu duk që ki ma shumë lloje. Mirë po po thëm, veç me pas kujdes, me ditë të qaj balancimi. Edhe që ato janë bazat, ku i mësojnë qëto bazat e alkoholit, vjen likeri sirupi edhe masnej në kreativiteti jëtë është sa ti mundesh me kriju. Se veç në ditë dalin me mija i këtë botës sa dalin receta të reja. O rest aja pjavë ti tu i provu këto tujat. Qore, na zakonisht tret kena mbajt kurse, kena kry shkollë, dali ka më shumë se 20 vjet provoj pune, unë e vi prej një familje që baba em është i ka mbijetu 35 vjet gastronomisë. Wow. Edhe me ta thonë shkurt shqip, nuk mundesh me shku me ep gjilpona me diplom të mekanikit. Jo. Edhe na e kena një farë shkolle tonë, një farë... Qashtu. I kena mësu do paletat pijeve, do sende me ditë çka, me çka munde me përzi. Jam pjavë, edhe vazhdoj me pjavë, sa herë që provoj diçka të re, sa herë që krijoj diçka të re, ka herë mirë pritet, ka herë edhe nuk i pëlqen kërkujna, Po. apo din, nuk mundesh Po dhe s'ja qëllon gjithë. Nuk mundesh me bo një sen që i pëlqen tonëve. Aha. Ton kohën duhet me shku me, me manipulu, me bo sene me, me alkool që m'ja gjetë shijen se cilit ka pak, jo që e bona një dhe në rregull jam unë, kryva, kjo punë nuk harxhohet kurrë. A ka diçka qesharake që mundeni me nda me neve prej këtyne nejave ose prej këtyne organizimeve, spektakleve të juja, qa ju ka ndodhi dal? Po që për shembull boll nice u konë që kjo video që na ka dhez, ka dhez në vendin e mundësive, në Suare ka ndez për shembull. Në Suare ke keni bo qatë video? Qa, po, kon, na patën thirrë me një event diçka, nuk e di atë natë, na konë nam doket edhe Apo dështoi një këngëtar nuk erdh, edhe deshëm me bo një video që m'ju tregu njerëzve që jemi na, nuk e di sa na ngjeshin në Suarek. Po. Jo që u mush, po qaq shumë që eci edhe video, domethënë të natën, edhe kështu ka me bë marrëveshje me ne, jo me këngëtar mu. Ne të këtë kohën. Fantazi. Mirë, po na ke edhe pak fat atë natë. Po dhe, a mundemi, Sofi, të lutem me pa këtë videon e famshme për cilën po flasim vazhdimisht? Tje, që kjo është? Që kjo? I... Kjo videoja, po! Tash kena me pa vazhdim, vazhdimisht deri sa flasim për këtë videon. Që kjo video e famshme. Ja, po, po. E që kjo sa gota tha që e kanë qenë? 123 jam doket, po, nëse s'gaboj. Diku 123 gota. Interesant se... Fakt i bjen 123 çifte, se është edhe po. poshtë edhe nalt ka 123, njëjtën kohë. O, zët, tonë këto gota, ku i gjetët? Pa i me qëtë punë mirëm. Edhe, qa ishim tu folë për këtë videon? Edhe kur shkum, domethonë keq kjo tema që u vonojke këngëtari, vonojshin do sene, unë e Ermali arritëm pak ma herët me mrri te veni, edhe dojshim gjithqysh me bo një diçka që mu prezantu pak në Suharekë, që me na pa, Me u njoft. po edhe me na, me na bo edhe neve naja pak ma, Po. Edhe e kemi bo qëtë video, u dalë shumë e mirë, kemi fillu me postu edhe në ndërkohë kam fillu me ardhë njerëz, normal, të punu, të vazhdu me pjesë tjera, për një moment nuk e di veç dishin njerëz, na bo, këqyre ka shpërthy video, nuk e dishim as. Domethonë diku nja dy javë, na ka ndodhë në faqet e Ideal Cocktails, nuk kena mujtë me pas kush o like, as kush o followers, as se veç Qartë shumë që ka pas. Block. Edhe sa herë ke bo refresh, si me thonë, nëse mrena sekundave ti e ke pas non stop 100, 100, 100, Oh, që kena sa shumë. mirë. Mirë, po veç u kon një periudhë një mujore. Po, qa është zgjazin, krejt senët. Si është ndjenje e keqe? Sa është? Po mendoj po është pak edhe mundim. Tash e bëni një tjetër video hala ma sfiduse. Ka mund? Garant ki diçka në men. Sigurt Dhe ki pak. diçka në men. Gjithsesi. A zbulon për neve, a mos kallzoni me. O rest që ka diçka që mund është me nda me neve? Tash kanë thonë kush punon edhe gabon. Na Sigurisht. kena ish pika e sezonës edhe Ideali me Ermalin ishin një event tjetër, unë isha me një koleg tjetër të një event tjetër dhe ish nxehtë evente, tonë kohën ishim ditë mbas dite me ka 2-3 orë gjumë. Edhe shkojmë na fillojmë eventin, edhe mi kish jep ki koordinatat e eventit, po unë i kom lexu formalisht edhe na e dim zakonisht çka kemi bo dhe i kom montu shankën, jem dalë edhe i kom qitë alkoolin, gjinin, vodkën, viskin. Edhe fati jam para se me nis eventi, vjen ai djali që kish organizu eventin, unë të najtë të shanku, shumë serios. Falë tha çka kish aty? Vodka tha edhe gjin. Ta ishin kom 5 vakli, haxhi, edhe veç u zbe. Qa ki pru, tha? Vodka dhe gjin, o vlla. Mare, tha, eventi o pa alkohol. Edhe jam kthy shpejt e kom pas atë kolegën Beqën nga atje kom bu Beq nga shpejt tash në kerr thash merr na litrat e pijeve thash se e hangrën keq. A carun se kanë haxhi shpi me 30 litra alkohol. Tani Ku ki po? Tani të O, zoti janë zbuti, jo, janë veç për ekspozit. Zakonisht kur ne i marrim baba ki verës 2-3 evente, edhe ja kemi cek, që se je pa alkohol. Po. Te kjo pika, na jemi shkep ka alkoholi, a ne? O, zoti ma. Po kjo hallin e vetë po ndoket e ka pas me pi për Po. Ermala ki diçka që shërroke? Mu nga ndodhe kundërta. Unë myshteria ka lyp me alkohol, i i kum shërbi pa alkohol. I ka pi Ramazan 1, ky i 2, ngroti. 3, 4. Tu, tu ma bo non stop njëjtën, njëjtën, njëjtën. Kur, kur e mas të katërtës, a vjen e, e bani një porosi të një koleg tjetër, edhe ati ti thot, a bën një me alkohol si ai ai djali, a vjen unë u çudita, thash pa alkohol e kon të pi diç tash. Jo, ba, a vjen as ai se kish vrejt, as unë se kisha marrë vesh që ka dash me alkohol, tu pi non stop pa alkohol ai. A i shpijov? Qysh jo? Po, i shpijov. Ai me të vetën. Mene. Shika. Mene të vetë. Po dhe. E pas ka pas një shaj penalti që këtha u ka Apet ma zotit. mirë. A për Si dhe. pas ke punë të A për mirë. dhe. Apet ma mirë mi shit pa alkohol, bre. Qenë që po thotë e Noristi, shajnë për zotit, ati djalit mi thonë ti vakti ko ka mos me pi Po, mu ktheho. alkohol. E, a ka naj koktel për shembull që përzihet, që s'duhet me u përzi, që thonë s'bën me hongër atë longun me speca dhe me peshk, a pëdhin do që si zane? Vallaj veç ata bën organizëm. jo, po, që thamë edhe ma herët janë do sene që lidhen në nuk lidhen, a ke Po. pa të na për shembull e, kur të barët tona jeton natën tu pi birra dhe gjithçysh insistojnë të zo pronari ose dikush Aha. që ajo ka një B52. Po. E din që Po, janë pe di. zakonisht prezente na. Ajo do me thonë është hiq mirë nuk o për shembull me, me shku pe shtëpisë ose Baileys, liquor Baileys, mu përzi me diçka me gaz. Aha. Sepse bëhet e ngurt, nëse e bën jashtë, e krijon e, janë komponenta të cilët nuk shkojnë në mes veti. Po, e çaj ndodh Dhe tani gjithë njerëzit kur e pen? Në organizëm të gjithë je keq të pjesa e stomakut e të Po. këto, ndërsa të nesërmen, normal që hangoveri rritet, se hangoverin edhe dhimbjen e kres të nesërmen na jep sheqeri, jo alkoholi, se alkoholi po, prapë a? i destilum me ujë. Mirë po, shë fruktozën që e ka mrena, ose nuk është shumë mirë e destilume, që ato e bi ndejtë kokdhembja të nesërmes. Ah. Se jo edhe bash te alkooli. E a po mrrini ju me informu për shembull njerëzit me qëto informata? Normal, non stop jemi Kur vjen dikush me lyp diçka që ka njerëz, unë ndoshta ndonjëherë s'di as ça ça me lyp. Po na zakonisht që mundohem me bo, na mundohem me bo pjesën e komunikimit, që edhe mos me pas, nëse ty ma s'pari komunikimi i parë për shembull nëse vazhdojmë te pija direkt duhet me kon omël, tharpt. Po, qashtu. Sweet and sour ose po. Ma idht ose Dikush ka edhe gjeltë, që kallëzojshin djemt që si story, na e kena pas një story, po vjen një djalë, me 5 çika, po ulen në bar, po marrë man të nërë dhe Cuban që u konë. Po. Edhe u konë një ndër koktejlat, koktel barat e fillimeve kur pat fillu. Edhe ulen tash ato çikat, normal ishin mësu, se vishin ma shpesh, edhe filloi njona, mu ma omël, mu ma thap, mu ma se cila, thash, për ty zotni, Tha mu djegst. Edhe menjëherë ju kum largu, edhe ja kum bo një pije me super djegst, diçka. Për një me, okej. Super spicy, dhe ju kum qit ato në e femnave, edhe ja kum dorëzu edhe ati, edhe kisha qef me najt para ftyrës. Me po! Edhe ja bëjsha, edhe që provoj edhe ti edhe kallzom, e ka, e ka marrë, e ka qu do me thonë që e ka pi, po Nuk ka mujtë me fol nja 10-15 sekonda hiq. Se tash edhe qysh e kemi qef, na pak shqiptarët mu kallzu te pjesa... Po bro, te femnat, po. a. Edhe nuk mujke mo hiq me fol, veç i ka nxjerr 50 euro, më ka bo bravo. I koll! Po ke pak se neve në fillim, edhe kur fillojshim qështu të me bo naj komunikim, ose e vetshim çka, çka ke hongër, Zakonisht për shembull te na hahen flije pite, na nuk mujmë të shti direkt te një pjesë ku mundesh mu shërby me një marakuja, apo duhesh me pi një digestiv ose një aperitiv, me ta tret ushqimin që me vazhdu mas te bëhet një ndryshim i paletave të gojës, edhe po fillon me pi. A doktor tja, a i kanë do... Doktora. Po e që ato tash ku po na hinë, stan penal, po kena qef. E o rest që ka në i sen? Për që të në që të kanë lypë. Qëre, Na e në të kohën, qatë shumë raste kem që ka njerëz nuk i majnë men. To raste po. tona janë si vicat, a ki pa, bash kur duhet me të kujtu, nuk të kujtu. Edhe neve na ndodhin të në kohën, po mund kujtohet para se me nisë me punu si cocktailman. Veç ma shumë se s'po t'ni. Para se me nisë me punu si cocktailman, isha të punu një restorant dhe kishin dasma. Dasma. Edhe vjen një kompani që shtu e thjesht me koktela dhe më interesoi, u afrova me pa që po bojnë. Aha. Po, që aty e kom pa ku është dallimi mes idealit edhe këtyre kompanive të vogla që mundohen me depërtu në treg. I kishin pa marrë do lloje të alkoolit, i kishin pa mush shishet alkoolit straight me alkool të lirë dhe i kishin pa përzi me ujë. Edhe në fund atje ish kon një hallë. Kogja e vjetër, a po din? Ulëm edhe i kishin pa do nipa pi Zvicrës, që hall hall hajde me pi koktel, e dek interesant aty nipa Po. me çu gjyshës me ja çu koktelin. E piti gjyshi atë koktel, që janë bo 10 minuta veç që kam pa plaga, edhe me hallën e shkova në shtëpi tha se po merren me di. Aj, gjyna! Ama këta qëllim shumë, apo? Po ke për shembull edhe rasti i fundit, kena zakonisht ju kallzojmë se na kemi me shkollë për shembull edhe nëse e sheh dikon që shumë tu ka pi javën shank, duhesh me insistu me ja marr çelsat edhe me ja thirr një taksi Bravo. me rahatu. Bravo. Janë disa responsible që i kemi mrena Përgjegjësi. Po, ja mrena barit, edhe nëse je edhe shef i barit, ki përgjegjësi të mëdha se diçka mi ndodh aty këtë nesër ty kanë me të thirr. Po. Mirren kamerat, senet, Po, po. Do gja përgjegjësi. Edhe kem edhe një tjetër në Gjakovë, ajo, te që kjo e fundit, ju dënu ketë, edhe non stop një çift na bëjke presion te, te shanku dhe tash na zakonisht nëpër darsma, kryen këto pjesa e darkave, hyrjet, neve na thirrin pak para se me mu prej tortja, këto që me vazhdu tani si after. Aha. Edhe non stop na shoca, bëjshim presion të dominës, shoca, shoca, i bëjshim non stop, po një çift, do me thonë, na mundishim që mos me bo shumë trona, se dishim që krejt dalin, edhe me majt një diçka që me shku të natën. Ata non stop insistojshin trona, non stop insistojshin trona, edhe dikur do të mja u bu. Okej. Veç nuk i kena pa mo deri në fund të natës, hiç. Ishim palu na i ka. Palu ishin, që qatë shumë që na bëjshin presion edhe na thojshin që ju nuk po dini me bo, ju nuk po dini me bo, ju nuk po dini me bo dhe dikur na vyke pak leja e dikuj që na kish thirr. Aha, okej. Po po tha rahatoj tha se shumë pijin. Okej, edhe na ja bum. U rahatun. Jo, dhe i rahatum edhe na këta tjerë. Ermal, Penalli. Ty me mu bash tash s'mu kujtohet asnjë rast, shka vëzit, bash qaq shumë ka, si, si fore që janë, bash kur të menojsh s'kujtohen. Po kështu na munohem në shank që e përmene, munohem i kallzu qa me pi njerëzve që kena në shank, a vëdin, se s'muna me dalë për shembull jashtë shanku, se kallzohem si profesor, a vëdin, të marrin një që doktor, profesor, a vëdin, po vjen po më kallzon mu. Se do të me ditë edhe qasjen e njerëzve kush e mirëpret, a vëdin që do mi kallzu diçka, Se dikush e din për shembull ça pin ose dikush s'e ndron, a vjen s'pret këshilla pe dikujt, a vjen për alkool. Po veç dikush e ka për shembull veç berë. Na bo se ti a ke pa sot, po. Sa janë ma të vetëdijshëm po. ku të vijnë me porosit. Po tash ulën edhe njerëz. Po çfarë desha me ditë, a ka mrri me të dia tash. Kosovë kanë e kanë si nënçmim mi ul njerëz shank, shumica e njerëzve, mu më duket qashtu. A mu më duket bash mirë është për shembull mu ul te shanku se merr edhe këshilla pe bartenderit a vden e di qa po pen. Unë është po de. Është është shumë ma mirë a vden te shanku edhe që ata njerëz edhe spektakli që aty ndodhe. Po. Edhe spektakli, edhe njerëz që na afrojnë na na munu me mi eduku qa me pi ose qa shkon me qa nuk shkon a vden me bo ma të lehtë a vden. E qartë. Pak ma vonë, na kemi me pa një demonstrim taman kështu të, të maru koktela këtu te na, por që tash po e ndëgjojmë një kangë, kthehemi me barcoleta, e kështu me radhë, e kështu me radhë. Ditë e mërzitshme Me plot re dhe shi Nuk e di se ku jam As dua ta di Jeta s'është e lehtë, larg teje e me ty. Edhe kur të qeshem, kam një pikë lot në sy. Për çdo mashkull gjendet femra për të cilën i digjet zemra. Nuk di për femra kjo gjë a vlen, sepse femër unë kurrë s'kam qenë. Nuk i dua retë, nuk e dua shiun, nuk e dua as beton, as ty nuk të dua, kur nuk je me mua. Nuk i dua retë, Nuk e dua shiun Nuk e dua as beton As ty nuk të dua Kur nuk je me mua. I vetmuar pyes veten Ku je tani ti Tepër kohë kam pritur Tepër shumë kam pi Jeta s'është e lehtë Larg teje e me ty Pas e tani mundem Të jetoj pa ty Për çdo mashkull gjendet femra për të cilën I digjet zemra Nuk di për femra kjo gjë a vlen Sepse femër Unë kurrë s'kam qenë Nuk i dua retë Nuk. Shqip! Shqip, hej, fantazi. Seleksioni, apo? 039. Atëherë, Prizreni e ka pas 39. Apo Peja? 29. Ai, e vogël jem konë edhe unë. Jam rrit tash. E, e qysh erdhët, qysh erdhë puna me u këndu kjo kangë dhe qysh u bo që kjo kangë kaq e bukur, kaq e mirë në atë vakt? Jo shumë e thjesht, unë unë e du shumë këtë kangë. Ti e don shumë këtë kangë. Më ka si seleksioni. Dhe e ke selektu. Foli Toni për herë të parë. Toni gëzohem shumë që ki thonë diçka. Mas 4 vjet gati. S'do 4 S'do 4 vjet se 29 shkurti. Faleminderit shumë kangë fantastike, Greta fantazi e ke pru kangën. Mua, të aloqkën. Ndërsa tash i falenderojmë sponsorët tanë që janë me neve gjithmonë çdo ditë, jo çdo ditë, po çdo javë me neve. Uh, Ujin Rugovë që e pim për shnet, Golden Eagle që e pim për energji, e falenderojmë kolegjin AB që qenë ka afër meje këtu, e falenderojmë British Schoolin, e falenderoj sot që më ka vesh kaq bukur Kështu ka pranvera. Që sa mirë, shumë bukur. Edita Dula është një aktore, ju e njeni të gjithë, një aktore fantastike, e cila e ka një dyqan tash, që e ka hap rishtazi, edhe mundeni me gjetë uh, shumë, shumë roba unike. Dita Daily Clothes e gjeni në Fushë Kosovë te kompleksi Apollonia, e ka një dyqan të vogël e shumë të bukur e të lezetshëm. Shkoni gjeni çfarë të doni për veti. E sot më ka vesh ajo. Ndërsa tash na kena mu bu gati për do barcoleta e do koktela e do qësi gjërash. Deri sot na i bëm pijet neve Oresti, na po kallzojmë qëtu naj barcolet, në ndërkohë dhe aja ne i na kallzon naj barcolet, pse jo? Oh, na nuk kem probleme dhe me punu dhe me fol. Një me sa mirë, lumet jo. Për që të kisha Me ditën myt e... kërkan nuk e mysim, vëlla. Urdhno? Ne me myt kërkan nuk e mytim, qa mund me bo mas shumë me derdh naj pije. Po jo, një me... Që e të përzi që atë mos na kallzo drejt. Qërë, unë mos me të kallzu drejt, unë jem të bo pa alkohol, Po. edhe jem të bo një amaretto sour për ty. Për kanë, për mua? Për ty. Faleminderit. Zakonisht unë e propozoj për femna amaretto sour, se në njëjtën kohë është jamël, po të jetë njëjtën kohë djenë edhe sour, është liker i pjeshkës, Bademit. është liker i bademit edhe pjeshkës, edhe ka një përzimje shumë të mirë me limonin, edhe Okej. tep, ka një pamje shumë të bukur, njëjtën kohë dhe mundë me manovru kollaj me të. Hajde, për hajër ishalla. Salla s'po të helmon. A keni me kallë naj sen, jo? Ka pak, po. Ka pak, po. A i kallëzona një barcolet sa e që aty? Proces të punës se keme kallë. E mos jem të pijet, unë e kam një barcolet, ishalla i dalin, në idhnohet, e kam një, Veç kur ja bën kështu fësh fësh fësh, mos e kallëzo barcoletën. kam një barcolet me Gjakovar. Me Gjakovar? Po, niset Normal se me tjerë s'munësh. Ishalla Jo, unë s'të kam, unë kam me drencak. Niset Pejoni, Gjakovari dhe Prishtinalia. Bonja kështu, kallëzoje pak barcolet. Bonja kështu, bëje kallëzoje. Niset Pejoni, Gjakovari edhe Prishtinalia me shku në Brezovicë. Edhe tash tu bo gati për mi marrë senet për me shku në Brezovicë, thot Pejoni pi marrë birrat, se na i kena birrat e mira, edhe pe marrë mish, mishin e kena na Po. Na e kena, e kena si zakon pak me shit vend, apo kupton, birrat, mishin. E Prishtinalia jonë në Brezovicë e kam villën edhe pe marrë transportin, apo pe kry transportin. Tash me Gjakovari. Jo, edhe, unë pe marrë dha djajin e migjës. Ermal, Unë, unë kam me drencak. me drenicak. Po. S'kom kundër që me drencak e kom një, me drencak pe kallzoj. Ka një shofer në Drenicë. Po. Edhe në rrugë, aty edhe rrugë një drenicak, a vjen pa hiri me kera, vëdin? Po. Edhe del pikirë, unë fal, më fal se s'posha, a vjen se e rrugë, e rrugë, ato, ai që e Po, se s'njoh, do. Fal, jo, ky ja bën tani, që e rrugë ja bën, o mos tani se s'm ke po, a vjen se ma shumë ka Prishtina apo rria, vëdin? Po, dhe sa mirë. Shumë e mirë, shumë e mirë është kjo more. Qështu e kom një, Qashtu e keni, qashtu e ke kallëzu, s'ki fajte. Ideal, qa të përzi që tash? Tash të po qatë lemon, po... Po më doket që a je te Gjini apo te Amareto? Unë tash për momentin kalova te Gjini, masi edhe Ermali tha... A pas ka ik? Ermalit i pëlqej ke Gjini. Po, nuk e di e ka bërë që Gjinin të Po, po, gjatë Qala jo. E ideal, që a din ti për barcoletave? Me bip a pa bip. Pa kallzej një, që e kum një qëtash ti pak, po edhe aj hin qështut me paka shumë Gjakovari, Lapjoni, edhe Pejoni. edhe gjatë kohës në aeroplan, kcejnë edhe bijnë në gjungull, edhe kur bijnë në gjungull, i kap një fis kanibal, edhe i dënon me ekzekutim. Okej. Mirë po i jep edhe mund tri mundësi të zgjedhjes të ekzekutimit. A e don edhe e thirr të parin, se me thonë pejonin edhe i thot, a don me sopat, a don kjo tjetra që u konë kështu që i ishin durt. Gijotina. Bravo, a do me gijotina, apo e do me thik. Në ardhe dhe thot, jo vallaj, thot me gijotina. Po. Vjen edhe bojnë gati, dhe tu lëshu ajo op, nalet në gjysë. Edhe çuditen, këta që shtuten pak për magjive, edhe i thot liroje, në ti kem pej kë se... Hin lapjoni që ashtu njejt, i thot edhe ky e she, qaj ndodhi ati ma herët, thot edhe unë me gijotin. Hin edhe e shohin, op, pam, nalet apet në gjysë. E kap edhe ata apet panika, edhe e lëshojnë. Vjen Gjakovari dhe i thojnë, zgedh, apo don me sopat, apo don me gijotin, apo don me thik, thot. Mu fryem sopat, vlla, se gijotina s'po të punojke. Shumë e mirë. Ermal, a ki naj tjetër, a din naj një? Që tash s'më kujtohet, vlla, bash. Që se po më... Ta kallzej edhe një tron pak. Bakall, nashta na vjen i natë, po me Gjakovarë. Okej. Edhe koha e perandorisë Osmane dhe fillojnë pushtimet. Edhe te inatit s'ka mujt me marrë Krujën, mundohet me vazhdu ka Shkodra, shtoni hin, po ku do që hin, zakonisht sultani, edhe kur hin urdhri ma i keq i tij u kon non stop gratë përdhunim, burrat pushkatim, edhe non stop kalon Prizreni njëjtë, edhe mrri në Gjakovë, edhe tash janë në rreshtim. Gjakovarët të ndam edhe i shet sultani edhe kthehet i thot gratë pushkatim ndërsa burrat përdhunim. Edhe kthehet veziri e pyet i thotë më fal mos gabove në urdhën se gjatë urdhri u kon i kundërt. Gjakovari në rresht, ti pe përzier sultanit. Lej njërin le ta kry punën e vet. Ka mi përzier. Unë e ndëgjova një ma herët prej grave. Aj. A ke sponsori? Sponsori, po. Tha, e kishim pas një mbledhje edhe e kanë ftu një malazez me punu për herë të parë në qatë farë kompanie, edhe pi i mbledhin punëtorët, shkon ai malazezi, s'kish hyp në lift kurrë. Afrohet te lifti, e thonë qëtu me hyp nalt në katin e katërt, shkon aty, pe këqyr liftin, s'po hyp, po rrin anash. Po pret, po pret, po pret, po këqyr, po këqyr, po këqyr, s'ka kurgjë. Në ndërkohë, po zbresin ata poshtë dhe po dalin edhe pe shohin këto, po thonë, se more nuk i ardhë u kry mbledhja që e të bo këto. Po këtu te lifti shkrujke për 4 persona, kështë prit, shra që po vjen dikush me hy bashkë. Të e prit katshin. Të e prit katshin, me ka 50 cent. Ta ka zë edhe një, edhe një me malazez. Okej. Edhe del një malazez me kërmill, po kërmillin e lidht. Si me qenë se tash do të thonë, qysh hec, ai ka dole edhe ata qysh janë të ka Po. dalshëm. Edhe e sheh njoni edhe i thot, u, çfarë kërmilli pas, kës pas na pa kurrë, si thot, e kom pas edhe një, po më ka ik. Kom pas një ma të fortë. Alo, ma të mirë, e kom pas edhe një tjetër. E që ajni të bo, a bën edhe unë më arë që atë me kallë në isan? Po, që, sot e kemi. Wow. Mundëm të talon derën ti me kallë? Mas pari, dëna me kallë, dëna me bo amaretto sour, që kena bo për ty, dëna bo smoked. Smoked? Po. Me kallë, me dhe me? Po, me dru të qërshis. Qysh ashtu, vlla? Kjo është dru i E pse qërshis. bash drunin e qërshis? Aroma është ma pranverore, Ah, okej. edhe unë e du vetë shumë qërshi. Okej. Besoj që ka me të pëlqy edhe. Hajde! E qëto sa të mira ku kanë si për diskotek, që sa të bukra, a jeni të i pa? Mas Ramazanit. Po, po, mas Ramazanit, mas Ramazanit. Okej. Do të drunin e qërshis. E shpërndojnë ishtu? A bon me djegu ne? Po ti ke me djeg. O, zot. Kallzom ku me prek. Qesim, veç të qesim diku ku shihet. A të qesim qëto? Po, më rejt se kamera në tonë anë të e kap. Ki me djeg në mes. Që kjo është me shtypa? Po, që atë ki me shtyp edhe ki me djeg në... Të vesh, A të djegën ma kjo shumë. vetëm? Jo, jo, që aty në mes ki me djeg. Shtyp, e? Alo, Okej? Po, gati? është në rregull. A më nala? Uuu! Okej? Sepse se ka edhe Se bre, Ardian bre. A ka mundësi mi ul veç pak? A ju ulni dritat pak, ju lutem? Dem fojni dritat, ju lutem? Se këta nuk Qyre se mundet me të shkri qa e gut. Po, kemi djeg me shkrep, po masi t'ulen dritat. Dritat nale. Sa ma tërë ty. Veç këto mrapa edhe qëtu të letat. Hajt? Alo, alo. Qëtu? Djegi. Mirë, del të tjetra, gjek. Vazhdo të tjetra. Ardian, stash. Mirë, mirë. Hej, qa s'po Shkon di me veta, bo, a pse s'po më thërni vre dhe mu? Prej sotit. Prej sotit, Rekrutoje. asistente. Jo pse asistente, ti zanatin e mësove, tash ti E bëj biznisin tem, a? po Tash, konkurrent. Që to qa janë? Është janë copat portokallit. Kamerat e zakonisht i vendosim në copat e portokallit. Wow, sa bukur. Edhe jep dekor bukur. Po njëjtën kohë edhe arom. Këto pemë të thata që pak më shumë shije se ato të freskëta. Aha. Nëse veç din me vrejt, unë zakonisht i përdori bëj edhe çaj me to. Çaj. Veç ujë nxehtë edhe fruta të thata. A që kjo për mua? Që kjo është për ty, Okej, faleminderit. Ti të bëf mirë. E, me konë në me cakru? që ty një diçka boll mos pare. Ju, Po ta bëjmë pse s'po doket mirë që to, po. S'ka dhe. Edhe që kjo është për idealin. Për idealin? Po unë jam në orë të punës, nuk më me pi për moment. A, okej, fal, faleminderit. Ani po i shpërndojmë pijet e tjera? Thanks. E të bëf mirë. Unë pe cakroj me idealin, me qenë se veç ky ka pije edhe unë për momentin. Po, pijet janë gati edhe për... Shke pjerë, ma. Gëzuar? Veç të se s'ka një... Se ka të Moment, E treta. televizioni. Faleminderit. E provoj veç. Pjani erën e djegt, edhe këto qërshit. E, sa i ra mirë për vjen, o Tani vjen zot. edhe kjo e bademit ekstra. Që të pije, unë nuk po e pi, po ja lo Sofis. Që kjo Se është po lakmon shumë, tha tërpin mashine. Sofi, që kjo pije? No, vazhdo të... Qëre Sofi ku po ta lo? Se e kam dokur që e ka fol me ata la kofta tani, Allah na të shohim. E, a keni... Kush ka me pi që ato? Shpërndojeni në ndërkohë... ë, Na po, po e tregojmë edhe një barcolet. Ja, ajo është me, që kjo. A e patë edhe një ideal? Ja, boll mu. A s'pate mua? A e patë një me... Me bip. Pa ja, e që se... Jo, a shumë s'po trauma. bëhet. Shumë trauma. Deri sa i shpërndojmë pijet, na po bëhemi gati me lujt lojën e radhës, edhe shkojmë te veç një fjalë. Hajde ta këshyrim. Çfarë fjale po vjen për Hajde. Ermalin? A një gati jetë? Gati, gati, na. A mund më kuptu ajo? Veç mos na luj. A, a është fjala dikun? Tu ardh. A keni? Po të e pi koktelin shkamer janë një aneti. Në ndërkohë falenderojmë Orestin edhe një herë për pijet që na i ka bo. Ju pas bo mirë. Që kjo fjalë, e thu me një fjalë tjetër. Qa po të bjen men sen i parë kur, kur pesha qëtë fjalë? Lesh. Lesh. Dele, Jo. Jastak. E but. jastek. Ha, jastëk? Po da, shkon ka Po, jastyki ajo. qatë. Krevet. Që atë? Qatë rre. Divan. Je. Strati. Ja, ja, veç një jastëk rre. Na flak. Diçka tjetër? Flen aty, a është qajo pjesa? A, kom drejt me fol na? Jo, veç ka një fjalë kemi jau kallzu. Bardh. Bardh. E but. Bardh e but. Jastëk. Jastëk. Syngjer. Jastëk, jorgan. Çarshaf. Bardh, but, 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 but. Përbërs. Pamuk. Bravo! Se s'veç që koj shkrimtori Orhan. Bravo! Që është ka ranë mena, për shumë ujtë së më ranë mena, Orhan Pamuk. Pambuku. Ta është veç me një fjalë nuk më kryshta, a? Po. Art. Art, koktela. Yeah. Imazh. Imazh. Fotografia. Fotografi mund është me thonë. Piktur. Portret. Pejsazh. Bravo! E ka gjetë Oresti. Bravo. Faleminderit Ermal, hajde Luajt Orest. kuota. Ulet e Orestit. Bravo. Bravo. Që me kështë... Ma të tje. Të kështë fjallë. Faleminderit. A jemi gati? Po. Shpejtësia. Ose tejkalimi i shpejtësisë. Mos shpjego, veç një fjalë. Makina. Jo, me makinë. Motor. Ja, ja. Radari. Qa ty dika? Re, Qa ty dika? që ndodhë? Ja. Dënimi. Po? Gjoba, po. Gjoba! Pedekna. Pjesë Kujtoje shkollën, Po, po, pjesë e landës edukatës fizike. po mos e shpjego. Mm. Jemi fiskulturë. Qa ty dika? Topi. Ja, ja. Kali. Gjimnastika. Bravo! Faleminderit Orest. Hajde ideal. Hajde. Hajde veç pak ma kënej në mes. Hajde mos të shoh. Okej. Ka po grosht. Pastiqeri. Desert. Që aty diku? Qa të rri? Qa të rri do me thonë qa të? Desertit ndrysh. Po. Shije. Shije. Tharpt. Bravo! Limoni. Limon. A tha pastiqeri? Pastiqeri edhe tharp. Cheesecake. A tha pastiqeri? Po. Përgjithësia A tha shije? Po. Çka? Pastiqeri edhe shije. Ha? Simple syrup. Simple syrup. Shërbet. Portokall. Gelatin. Shije. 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 Se më tranut. Bombonat. Karamel. Thart. Ift. Njelmt. Çfarë shije kena? Sour, spicy, sweet. Sour. Ëmbël. Ëmbël dhe mo. Omelini. Pam. Pam. Frut. Portokall. Apet mu ka tek shi portokalli. O zoti Kundërta e mollës. E kundërta e mollës. Bisht. Mush molla, dardha. Bravo. Kalojmë te loja e radhës. Të ishte kështu. Hajde mësus. Hajde bra, e. Qa po thot për Ermalin bre? Ha. Lehtë e ki. Ndo mos me blloku tabelën. O jo, mos e këtë tabelën te. Te mos e blloko. Sti ktheu. A e ki mirë? A mos ka naj ndriçim? Jo, mirë. Po bona marak valla se tani kur s'pisho, unë s'pisheni as jo. Qyre më rësa mirë i boni? Si këto videot virale të shpageta dhe. Bravo! Të më lema të veç. Bravo, Ermal. Si ka lehtë e ke ke bo beqaj. Po të shamë bo Valla shpërit. e si të lija ma shumë. Mirë ke. Pak si tu pana. Hajde Kështu kështu bakolli, kështu thënë. Edhe unë tash. Kështu thënë bakolli. Kam unë shto. Është po ndrron. Edhe një, a? Ermali, a? Hajde edhe një. Okej. A pja do i kemi vizatu? Hmm, hajde kryj edhe për ne. Po. Tash për bojna ma gjona, ashtu. O mos e prek ta... Më hangër. Fajt. Për që të unë e rri Po, këtu me majt tabelën se zakonisht e lëvizin. Hajde. Qishtë. Shtine qëtu, cili po ke qef? Idealin a Ermalin? Televizor. Jo, jo. Po, po. Burgu, a çka? Bravo! Qeli, veç burgën. Ne kena pas Orezin e ka shti. Tha orezin ta se një ma pak, se kom Ata përgjë. do ta kut. Shtini e qiti këto e dita. Faleminderit shumë Ermal. A vjen orez? Unë jam bërë shumë vizatoj. Po, ti. Qëra, mos në ndonjë për të madhur se në vizatu nuk di mirë. Neve na theshin Mos për varë para se ta. koktelmenave na theshin artista. Po. Nisi me m'pëlqy derisa mora vesh se janë rrogat. Sa ishin rrogat, bre? E artistave e ti no. A e di unë ma mira? Këta i kanë nënshkru fukarallakin. Qa, qa flasim për neve, a nuk e din që na veç, veç me më keni dalë thonë. njerë, veç me kalu ka kamera, marrim ma shumë se këta që punojnë dy javë. A jerë Po, qoftë, njoni një po. djalë, punojke me mu edhe Kush? një djalë e i shkon te Luani. E kish pas... A, për një student i Luan Jahës. Po, me, me përfundu edhe unë Armondi të hi në lokal edhe ai të ngajt pikëzimit mi kallëzu që diplomova apo Aha. merr vesh. Armondit mi kallëzu. Po. Po. E tha, urime tha Magor që e paske nënshkru fukarallakin për të njëjtën. Hajde. Ka ndru sënët. A e shohim na? Ka ndru zanën, më dhe. Ama është e vërtet që ma shumë fitojnë këta TikTokët. Kosova, Po. E, qysh e dite? Veç, veç Mitrovicën, a vonë e di. më roka peja, nuk i një Gjakova. Faleminderit shumë. A vjen ideal? Që kjo pas ka pas këtu. Kosova. E ki me veti Kosovën, apo? Këtë jetën të lobu për ta. Po. A, E letë që kjo Si veç. zjomër. Autostrad. Ama po më pëlqen qysh po don me bo. Kjo po na bën ekuacioneve më duket. Po. Se mundet me bo ato që është. Bravo, ideal. Se Ajo ke vyn mujt edhe me- nej bandera nej. Rruga. Po? Çfarë rruge? Ky sa ta s'pe kuptoj se jam, fal. A e syza? Po? Me dioptri. Rrugësore. Bravo! Për çfarë? Kus rruge. Hajde dhe një për idealin se po kena qef. Se ka artist. Po, shihet që artist. ki. Ti është du me mja blloku syzat atë. Mos Zarfi, Po? Gmaili. Gmail, Email. email, Gmail. Qërë më njeri, a, e ki bu gjëde, po mirë dhe. Po mja, Super, mja faleminderit. direkt email. Bravo, faleminderit shumë. Dash, e, e, jemi të loja, nuk po ni, a nuk po ni, nuk po ni. Hajde ta këqyrim qa po na thot? Hajde thuje, veç thuje. Arkitekt. Ania? Ani. Arkitekt. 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 Rriq aty mos lëviz. Analizat? Arkitekt, arkitekt. Ajri. Arkitekt. Ar, ar, kitekt. Analizat. Arkitekt. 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 Ar, ar, ar. Oliver të gojë. R, K, I, T, E, K, T, S, N, Arkitekt. Arkitekt. Ar, Ja me mesazh, o vi. Arkitekt. Arkitekt. Jo. Arkitekt. Me, me, qysh me, Sa bën diçka se s'po të marr vesh. Arkitekt. Arkitekt. Jo, jo. Me... Qysh me... Shkrimi. Jo. Arkitekt. Mira qatë tabelëve. Jo, me tabelën. Arkitekt. A. A. Veç A. A. Po. R, R, R. I. R, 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 R. I. R. T. R. R. K. R, R. E ndrojmë, e ndrojmë, e ndrojmë. Ndrojmë. Prit, ta ndroj edhe kongën. Uku. Balkan. Balkan. B. Balkan. Banjo. Jo. Balkan. Balkan. Bandat. Balkan. Bandash. Balkan. Edhe veç pak zonjë se s'peni. Balkan. Bijat. Balkan. Bateriat. Balkan. Batania. Jo, qa? Balkan. Bal, bal. B, B. A, A. L, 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 T. L, T. L, hajde, L, L. L, U. H. B. A. L, R. L. L, L, L. Do kur ti ka? L, L, L. Balkan. Balkan. S. Bal, B, A, L. L, L. L. S'ka dhe, faleminderit. Faleminderit shumë. Po vazhdojmë tash me idealin. Për zotin që ke se pikë mjetë. Balkan. Qu o rest, Ballkan, qu o rest. Balkan, o bi. O, kush ti ka qitë ta dhëmë se s'po të libre që në Ideal. Prit, ta lëshoj në i kongë. Okej. Shko pak ma anej të lutem ore. Fal, që do ke vijë. Qatë, bravo. Gati? Thuje, thuje. Jevesh. Orangutang. O, R, E syzat se s'po ni. O, R, A, N, Fal marrë shqipto. O, R, Thuja, thuja, thuja komplet fjalën. orangutang. Coca-Cola. A tha kë... Pis... Orangutang. Akullorja. Banania. Jo, e hanë bananën, orangutang. Majmuni. Po! Qa të dika? Cili? Orangutan. Orangutang. Kingura, qenë. Qa ti? Gorilla. Me O. O, Orangutan. O, Orangutan. orangutang. Majmun orangutang, me O. Moqën. Orangutan. Orangutang. Hajde dhe një. Got. Got. Gota. Bravo! Yes. Hajde tash ti. Ermal Ulu, Si e ideal ka dil. syzat i dita. a? Dil me lexu për Ermalin. O, zota, qa ty, qa ty, bravo. Perime. Pe. Ri. Me. Po. Para. Po, I, Jo. E. E, R. R. N, R. K. R. R. Gjakova. Pare. Pare. Ri. Me. Pe. Ri. Me. Pe. Ri. Me. Ka bo specin. Po, Perimet. bravo! Qa pe që shredin se qafën e ka. Lo. Okej, uuu. Venezuela. Venezuela. F, a ke me F? V. V. F. V. V. Thuj Ermal. V. V. Venezuela. Venezuela. Bravo. Okej, faleminderit shumë. Po e ndëgjojmë një këngë nga bendi edhe po kthehemi me anagramin. Edhe Astriti po bon jej prej regjisë, po ju s'pe nini. Çfarë kange e bukur, a po bindeni? I pëlqen muzika zbavice, po thot Rini. A po bindeni që këto kangët ma të vjetra, sa ma moti që kthehemi ma mrapa, ma të bukra? Për jetë? Shumë klasike me sjeta një. Paramno me shku atje në Greqinë e lashtë, nëpër arena kur kam bo muzikë. Fantazi, shumë kangë e bukur. George Benson, a? Oh, bravo, bravo. Shumë faleminderit. Po shkojmë menjëherë me lojën e radhës. se me lujt anagramin, a e shohim një video të jujën që bëni nëpër dasma? S'na thirr kërkush. Hajde ta kshyrim. Ku është muzika? Të ju shi. Kështu ju, a? Një herë martohet njëri, bre? Po dhe një herë po martohet. Të dytën edhe tretën, po... Ama mos a thirr ti thirr veç një herë. A, me kallzu edhe një diçka? Po. Zakonisht këtu nëpër darsma, edhe e murëm një dikon prej stafit dhe nuk i kish ra shumë atij të na, ai ka pas zakonisht festivalet. Okej. Edhe kaloj erdhë në një darsëm, edhe kur u shku te pjesa që i kemi këta trupën e cirkut Maqedonisë që bojnë me flaka, edhe gjatë është një dhomë ku është edhe e nusës edhe e jona ku i shi ku ndrohem. Po. Edhe erdhë, e kish kap panika, tha qa u bo, tha u rrëzu nusja, tha hajde vazhdo se qëtash qohet, se jena mësu se gjithë janë pa hongër, edhe po thuaj se i kena një 10-15 nuse, dikur ka 11, 11 e gjysë, Veç ju bje ka pak... Ju bje të vekta, po edhe është çështje e emocioneve. Emocioneve, po më doket ndoshta edhe rrinë pa hongër, ose diçka, ose ku ta di unë, se shumë shpesh na ndodh. Emocione. E ato a kish kap panika. Na vazhdojshin punën, dhe nuk ka bo normal, o vlla. Hajde gjohët, i kena bo ma tepër. Okej, a, a shkoj me anagram që tash? Ti shohim fjalët me njëherë? Që të fjallën? Na, po, a me po? O, e sa bukur më pas ke bo që ta. Po, kjo më bakalli që i më shon asaj, që tutesh. A, okej. Po me zorë, ma lezet. Okej, hajde. A këna nëzonë, po. Ta. Gjale! Gjale. Lagje. Po. Lagje. Që ta këshyri dhe unë e këto që apo... Mohall. Lagje, a është lagje, zemër? S'është a? A, s'po ka lagje. Gjela. S'po ka, duhet, duhet mi, mi ndru shkronjat mi qitë tjetër ka. Gajle. Gajle, ah. bravo. Qishla. Që jo pak u tuta në fillim. Shalqi. Po. Bravo, e ka gjetë ideale. Tut. Tok. Tok. Tok ja lemit. Kuerh. Kurth. Kuerh. Kuerh. Hekur. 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 Hekur, po. Luj më të i vjerë. Elektricist. Elektricist. Po. Edhe unë e pelujsha. Rakolle, që se i pëlqejnë idealit. Rokoll. Rokoll. Ja, ja. Kur del Akullore. mramje, kur del këtë mramje me punu, Kollare. veshët, ndreqët, e Kollare. Me kollare. A kam rritë ju kollare, ja? Po, po. Faleminderit. Kaq kishim anagram për sot, ndërsa tash po shkojmë me Fatamin. Po luj, uf! Krokodil. Po, okej. Ah, Edhe një krokodil të vogël në goje paska, a qa ka që ato? Është ka qenë. Ah, Majmuni. Jo. Asi. Gorilla. E, elefanti. Jo, jo, jo. Mm, Nëse. Edhe kjo, mm, Iki, ha? Noze. nozi. Pasuli. Raketa. Piroteknike. Jo, këto qilët. Dhe, dhe. Okej. Pa. Kështiti. Rrethi. Pret. Dilli. Veç shumë afër koka. Po, bre, ka që tash... Tepër afër. Bazeni. Po. E ki sy sa të vje? Muj pi dritës në. Cëllën me spektu? Gjumi. No, Hana. Hana. Shtë, e të. Ka i thojnë Honda. Shtë une. Quf, quf. Reni. Pi. Ej, Molla, portokalli. portokalli. Të te për veshë të stashe. Ta që Sa jam të di portokalli. Po. Dollap. Dollapi. Dera. Lifti. A, a, shumë më zor. A si kontejnera, u se u kry loja, a si kontejnera që Kontejner. partin sene në Po, për anije të kontejner. mdoja. Si si vinç në i sa. Dhe shamë ta bo me qitë kësë nani, e? Ta- Po dhe, Me bru, ka durësi. Ani Po me drejt ka ky, kisha ditë. Bërllogi. hajde ulu, Ermal, të lutem se tash na kena Du të me bo me gisht ka Ermali edhe kishim ditë. Ku? Më A, kesh. alo, s'ka nizë, okej. Kesh. Kastravec. Ë, Suxhuk. Okej. A e nive që e përzhiti? Një shpi, po. Qysh? Skia? Okej. Ka madhe pak. Çokoladë. Çokoladë. Pak. Që e ka që buën kështu, shërbeti. A, baklava? Tullumat, shkoj. Tumba? E, kompjuter? Laptop. Laptop? Regjia ma shpejt. Okej, drejt kota. O, për që të ka marrë malli. Cigare. A ki tuke? Po. Cigare. Cigare. Ky me Ramazan, man të cigarja. Se leshe vesh. Uha. Po, rritë Kam. ditën. Dru? Je, je. Hekër. Kofsh. Koal? Kafsh është. Koala. Po, bra. Okej. Thash se gjenë. Deti? Dallg, trazum, po Qa ty dika? Me u. deti i hapur. Që qelë. Lule. Lule? U krya, na kena qenë më të mirë. Po thua? Një qëllën se qëllum? Po veç të keme të shpisë. A s'ke si ka di? Faleminderit. Na ti bjen që kem kondaktor më të Veç mirë. një se keni qëllu ndo këtë. Një qa, qa ke qajnë me? Jo, ju, ju i keni shpjegu shumë mirë. Na, na kondaktor Fillim, më të një mirë. diçka se keni asi. A e bojmë edhe... Po shkojmë te... Qa kemi? Kuriozitete, po mësojmë na i sen sonte. Po, nice. Hajde ta këshyrim qa po mësojmë sot. Sa kilometra ka qenë noti më i gjatë nga njerëzit? Kom pa disa dokumentare, filma me not, po për që ta di sa ka qenë. Të veç në kohë të komunizmit për Shqipnisë në Itali sa kanë dalë, a i kanë mat ata në Po jo. Hajde. Rekordi botëror për distancën më të gjatë të notuar pa ndërprerje në ujëra të hapura mbahet nga belgu Matthew Bon, i cili në shtator 2023 notoi 131 km në gjirin e Korintit, Greqi për 60 orë e 55 minuta. O zoti Pas madh. na apon lojme sa Me po. kerr me bo mi boj 131 km lu. A bo trupi. Cila është një veçori e bletës përveç mjaltit? Ndoshta polemi i lulave apo jo? Kosherja. Mundi me thonë, Kjo që bartë edhe të lulja jam lule. Ë, Edhe pse truri i tyre është shumë i vogël, bletët mund të mësojnë dhe mbajnë mend fytyrat njerëzore ashtu si ne njohim njëri tjetrin. Ato e bëjnë këtë duke analizuar tiparet e fytyrës dhe duke i mbajtur mend si një model vizual. Kjo është një aftësi e jashtëzakonshme për një insekt kaq të vogël. Që ata mu nuk e mhajnë. Njohim fytyrat e njerëzve. Që ata mu nuk ma lëshon thinin. Sa peshon dhe çfarë madhësie ka zemra e një balene? Ej, shumë shpejt, po jeni tu na i bo qëto frymë, s'po më leni me marrë, qa ka bëhet? Deri në 180 Balena blu, kafsha më e madhe në planet, ka një zemër që mund të peshojë deri në 180 kilo, kilogram dhe është sa madhësia e një makine të vogël. Rrahjet e saj mund të dëgjohen nga disa kilometra larg në ujë. Ujë. Wow! Sa Per interesant. 6, 5.2 zemër. 180 kilogram zemër. Normala. Fantazi. Faleminderit shumë për eh, Gjithsesi. këto Faleminderit edhe juve për kuriozitete. këto info. Ai shkruve. Miqa, skenaristi joni, pas ka gjetë këto kuriozitete shumë interesant. Po me not po e kum pa, u kun edhe si Me not. no comment. Aha, Që e kanë qitë kështu në, edhe në lajme. aha. 2023 në kef, veç sa pas ka thy. Po dhe, e di Fantazi. që e kum pa, se ka përfundu, ku, ku tha që ka Po që përfundu? ke zemra balenës, Greqi, më po. interesant. Zemra balenës. Po që që, që po nika në ujë qaq larg? Po, Faleminderit që keni ardhur në Veç Kesh, që na keni bo pije e që na keni uh, dhuru pak spektakël. Një copës shumë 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 të vockël prej asaj që ajo bëni çdo natë në përnaja shumë të bukura. Knaqësia është e jana. Neva shumë shpejt kim na pa edhe nëpër disa brende nëpër qytet. A Na me po, kon a? për ditë, ato mundemi djeg te Instagrami i Dalit. Aha. Është ton kohën tu postu, kena me kon ton kohën ë të 10 ditëve të javës kena me po, me kon ekipa e shpëndame nëpër qytet. Okej, Edhe ju mirëpresim me këtë dashnin që e kem kena mirë shërby. bravo. Veç janë Ty kena me për ty, për ty kemi ftesë në hapje, besoj që ki me kon aty. Urdhë? Për ty e Një kena ftesë një në ftesë në hapje, besoj që ki me kon aty. Në hapje të kujt? Po nuk po përmendim tash. As po doni me përmend kur gjë. Drama e përmend emra për shkak të pjesës së marketingit, po krejt mundeni i Okej. përcjell te pjesa e Te- te rrjeteve Ideali, sociale po, në të Instagram. Idealit. Ideal ka me pas të befasina, apo? Po shpresojmë, na po mundohem. Apo që ju po punoni për këtë shtet? Qërë, jena bo prej një ekipi, jena bo kogja një kompani e madhe. Sa veta jeni në qëtë ekipin që po punoni bashkë? Po, varet, në fillim kur, kur kum fillu, kum fillu vetëm, Po. Tani kum marrë edhe një, një koleg tjetër, ai tash është e, ndihmës trajneri i futbollit në Sloveni. Aha. E, mas tani ne kemi fillu gradual të u rrit, edhe në unumin e parë jemi rrit Po. shumë, i kemi pas diku 50 e sa veta jemi kon. Okej. Mirë po, dikush ka ndru profesion për i pandemisë të kënajne. E që tash ti kur të thrasi, për shembull unë nëse martona në të ardhmen. Jo, A vjen, jo, se ti si sa dihet, dush, se na, puna na mujna, dasmave po na mujna priton. shumë shpejt ami bo, që për shembull na patëm dje një kërkesë për një kolegut që është në Rab të Kroacisë, Kroaci. edhe edhe që atë kohës që jemi tash të bisedu na, do me thonë ka kërkesa, po ka e çuditshme është që ka tont, po edhe shumë ka international. Thuj. Të huj ekstrem shumë ka, do me thonë dje kemi marrë në punë ku kon një turk, në goxha i avancum, ma herët keni afrikan, cilin edhe ai u marrë vesh, një maqedon, edhe nëse s'ka bëj një sllovake. Okej. E a keni me udhtu jashtë Kosovës dikun që shtu me një paket bashkë me Bona i Kuftella në Isan dikun? Kon m'ja lënë Kosovës. Dikush do të më nejt. Nuk po guxojmë mu hap pa i që thojnë mi marrë dhe të punën mos me mujt mi bo. Po. E gjithë po mënohem që mi kryq ato që duhet e me shku të urrit se na po duhet edhe mi ndërtu disa djem ose Sigurisht. disa qika që na rrin, po tash na nuk mujmë mi nalë, se ata dikur dojnë me shku diku tjetër ose dojnë mu zhvillu vet. Edhe në momentin që na bjen Ermali për shembull kur e kemi bo lokalin Noja, që nifet për roftopave të na, Po. ku jemi marrë qatë kohë me kohën e trajnimeve, me pjesën e arkitektave, deri kur u bo, me e, ndërtimin e konceptit, edhe Ermali vazhdon e man si pikë. Ndërsa Oresti është pjesë të Damikelle Tutovino, Aha. Damikelle brendi i njohur i pizzerisë Aha. Goxha. Ndërsa ashtu ka edhe tjerë nëpër pika, do Fantazi. Shkodranja nëpër Kroaci. E di që ti bën edhe trajnime, do, do më thonë, a prej që tash mundem ju thonë njerëzve kushdo që ka qef ë, me... Po, zakonisht kemi edhe opsione ku ndërtojmë grupe, që Po. mos mira shumë shtrajt intenziva, se normal kuptohet, na nuk është që mujna me sherë na i farë diplomë ose na i diçka të madhe, Aha. po të paktën që të njohurinë zanatin, Profesionin. jashtë mundesh me funksionu. Qartë. Mirë po e mira është që me që të antarësimin që e kemi bu, edhe me pjesën që djemve ju kum liru për mu marrë me pjesën e shoqatës edhe po vazhdojnë me bë punë shumë të mira, E, aty, mrena dy viteve, ka mu kone licencume Kosova që të njifet në këtë botën, po e ke kry në Kosovë. Bravo. Kështu që mrena dy viteve. Faleminderit shumë që keni qenë Veshkesh. Ju dëshiroj shumë suksese edhe shihemi mas Ramazanit kismet kështu në najat e Allah s'ta kena bo serioz. Jo, shumë mirë ka qenë. Natën e mirë të gjithëve, shihemi javën tjetër. Natën e mirë.